Nëse njën e të ba një padrejtësi, unë po du me orë, krej që po i përmeni si shembuj, po du me orë dhe të kajë se si mu bo onë maj durueshëm. Për shkak se Zoti ka pun këta pejgamber na mi morë dhe si shembuj. E në veçan ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mi morë si shembuj. Edhe mi amorë si shembuj edhe cilësit e mirat e tyre. Dhe kjo cilësi e i dirizi pro i durueshëm, po du mu bo i durueshëm, për shtem të pun që ta shembuj. Nëse nërmi pak dhe e mendojmë, jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kini me pose Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri i durueshëm. Përveç që ka qenë i durueshëm dhe për durimin e tij më shumë kohë, vetëm se ato që po e përmendë që ka panavin tashti, ka qenë njëri që për veten e tij nuk është hakmir. Për vetë veten e tij, nëse dikush i ka bërë zullum në trupin e veten e tij, nuk është hakmir Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për vetën e tij s'është hak mirë. Dhe Allah Azza wa Jall në Kur'an thot në suretul Ahzab thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju e kishë shembullin dhe e keni shembullin më të mirin për juve Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Përderisa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam njeriu më i miri në fytyrën e tokës, ai që ka hezën këtu njeriu më i miri, njeriu që Zoti aty ka thonë ty të kon fol gjinohet e kaluarat dhe të ardhmet, nëse para mendohet që ke pos gjinohe, do kërej Zoti ti ka fol. Njeriu që Zoti ja ka dhënë shkollën më të lartën aty në xhenet me kërej të mira, ky njeri apet, dhe më thonë kë ka konë njeri që kur një herë për vetën e ti sështë hakmirë. Edhe si ja ka këthy me e, po ka po dure me kalonë. Bile o njeri, ju kanë gjitë pejgamber për fyti, edhe si ka thonë ja Rasulullah, po njëra Muhammed, am grënë edhe muhe. Ja kanë gjitë për teshen e ti, që ka poltën e ti, edhe ja kalonë, bile dëshenja kësajt, am grënë. Edhe kanë ngrejë këtë shumë, pejgamber e sësëm, tha, gruni tha, am grënë të se nuk është i joti. Po si është i pejgamberi, pejgamberi e shkepke. Po nuk është, po pejgamberi tha në regull, tha, po që të shenja që mi bone, a kam të drejtën e tashmu hak mirë për ty, se që të spota kur gjë bërqë, që mi bone që të shenja që të. E kështë jure, aj, u zbët paka arabiju, aj fshatari, tha, po ti i njëri më sheshën falsë. Tha të kë folë, jepë një tha grënë së botën që kë. Për vetën e ti nuk është hak mirë, pejgamberi sëmë, për dere sa Muhamedi sëllësëmë, kë njëri me këtu cilësi që këna folë për cilësi dhe veqërit e ti ko gjëshëmë, kë njëri s'ka ka hak mirë, Allahu për tëtë ju e kini shembulin më të mirë Muhamedi sëllësëmë, është shembul po për neve, edhe na mësë mu hak mirë, po mu ose mu përpich me bo dorem ma shumë.